Përshëndetje të dashur fëmijë. Sot në matematikë kemi temën simetria, drejtëza e simetrisë. Rezultatet e të nxënit. Kuptoni dhe përcaktoni simetrinë si një pufitje të pjesëve. Kuptoni dhe përcaktoni drejtëzën e simetrisë si një drejtës që ndan figurën në dy pjesë që pufiten. Si dhe të krijoni figura simetrike në lidhje me një drejtës simetrie. Simetria, çfarë është? Le të marrim këtë flutur. Ku mund të vizatojmë një vijë imagjinare në flutur në mënyrë që ta ndajmë në dy pjesë të barabarta? Atëherë shohim që me një vijë imagjinare është paraqitur ndarja e fluturës në dy pjesë të barabarta. Pra, ana e djathtë është e barabartë me anën e majtë. Pra, kuptojmë që kur gjejmë një drejtës që e ndan figurën në dy pjesë të barabarta, ne kemi të bëjmë me një figurë simetrike. Këtu janë paraqitur disa figura simetrie. Shohim këtë katror, i cili ka 4 drejtëza simetrie. Ky trekëndësh, barabrinjës, ka 3 drejtëza simetrie, ndërsa kjo figurë në formën e zemrës ka vetëm një drejtës simetrie. Në figurat e dhëna, ju do të ushtroheni, do t'i vizatoni dhe do të më paraqisni drejtat e simetrisë. Si dhe detyrë shtëpie, në fletore do të vizatoni 6 figura simetrie si pas dëshirës. Ju uroj mësim të mbarë!